zgjedhin Selës të dalë në zgjedhje të garoj si subjekt më vete. E ndimon apo e dëmton BDI ndalja së bashku me një parti maqedonase si LSDM-ja? Baret se si shikohen gjërat, ashiqare LSDM-ja për shkak të marrëveshjeve të arritura presë erdhi në pushtet, rikujtoj këtu marrëveshjen e Prespës, po pse jo edhe marrëveshjen me Bullgarinë, tek Maqedonasit ka humbur për nga imazhi, le të them kështu, dhe te BDI-ja nuk është se do të prishte rejtingun, se që duhet këtu të integristve. Aqë më tepër, kur lideri i njëri ndër lideret e opozitës shqiptare, Bilal Kasami, para disa vitesh ishte pjesë e koalicionit me LSDM-n, madje oponentët e zotit Kasami e kritikojnë atë se mori mandate pikrisht e falë koalicionit me Socialdemokratët Maqedonas. Por hë për hë, Esmeralda, ende po bisedohet, po shqyrtohet kjo mundësia, pa përjashtuar kështu as interesimin e faktorit ndërkombëtar, qendrave ndërkombëtare të vendosjes. Në ratë të parë, kam parasysh këtu Bruxellin, Berlinin, Parisin, po edhe Washingtonin, të cilët janë të interesuar që pas zgjedhjeve të ardhshme të mos ndryshoj kursi i qeverisë, pra të jetë perëndimor, dhe për momentin opozita maqedonase vëmëro DPMNE nuk i ka bindur ato se do të jetë do të bëjë një qeveri puro properëndimore. Gjithsesi, mendon se që një kryeministri shqiptar, por edhe gjithë ato marrëveshje që ka të guximshme që ka bërë LSDM-ja apo koalicioni i qeverisës, mund të ndikojnë në rritjen apo në tezat nacionaliste të VMRO, DPMNE-s, që mund të ndikojnë edhe në qetësinë atë zonë? Ne kemi parë në disa shkolla ku flitet shqip protesta, për shkak që nuk duan që të ketë mësim në gjuhën shqipe në ato shkolla. Esmeralda, më duhet të them se prej pavarësisë Maqedonisë në fillim të viteve 90 deri në momentin që po flasim, i kam përcjellur zhvillimet politike këtu në Maqedoni që në kuptojnë edhe zgjedhjet, dhe gjithmonë kur ka pasur zgjedhje, VMRO DPMNE-ja është paraqitur me një retorik goxha të ashpër nacionaliste. Kjo, si duket, nuk e ka esulluar leadershipin e saj, që nga përvojat e deritanishme të nxjerr mësime, përvojat kanë qenë të hidhura si pësime, do të thosha.